Gjermania ende nuk ka pranuar një përgjigje konkrete nga qeveria e Kosovës për çështjen e CEFTA-s, marrëveshje për tregtit lirë. Këtë e ka konfirmuar i dërguari i Gjermanisë për Ballkanin Perëndimor Manuel Serrazin, i cili në një fjalim në Prishtinë tha se për Kosovën ende nuk ka lajme të reja sa i përket pjesëmarrjes në procesin e Berlinit, kur kanë mbetur edhe 2 javë kur do të shënohet dhjetëtori i këtij procesi. Diplomati gjerman në forumin e dytë ekonomik gjermano-kosovar ka thënë se edhe pse mbledhja e procesit të Berlinit do të mbahet pas 2 javësh, me Kosovën jam ende në rrugën e daljes apo paraqitjen e lajmeve të reja. Kosova po përballet me presion të madh ndërkombëtar dhe një ultimatum të rënd nga Gjermania. Albin Kurti, i cili dikur e shitë Gjermaninë si aleatin e tij kryesor, e ktheu të dërguarin e saj 2 herë nga Kosova me duar bosh. I deleguar i Gjermanisë për Ballkanin Perëndimor Manuel Serrazin ja më parë vizitoi Kosovën 2 herë brenda 8 ditëve, me synim për të bërë përgatitjet e duhura për procesin e Berlinit dhe bashkëpunimin rajonal, për cilat tema takoi kryeministin e Kosovës Albin Kurti. Diplomati gjerman në 2 këto takime insistoi që Kosova të pezullojë vendimin për ndalimin e futjes së mallrave serbe në Kosovë. Serrazin konfirmoi se në të dyja vizitat që ka zhvilluar në Kosovë ka marrë përgjigje negative nga Kurti në kërkesën për një kompromis në kuadër të CEFTA-s, marrëveshja për tregtit lirë.